Përshëndetje, unë jam Paula. Prej disa vitesh unë kam përjetuar dhunën në familje. Ju them që gjithve që dhuna në familje është një fenomen shumë i tmerrshëm dhe gjithashtu i patolerueshëm. Si një vajzëre e moshës 15 vjeçare, ju voj thirrje që të gjithve, ju lutem denonconi dhunën në familje. Dhe një që e kam përjetuar dhunën, ju lutem gjitha femrave, vajzave, nonave, mos e lejoni dhunën familje, ju lutem denonconi. Gratë e dhunuara ndeshen gjithmonë me frikën, me izolimin dhe ndjesinë se askush nuk do t'i dëgjoj, nuk do t'i kuptoj dhe nuk do t'i mbështes. Në komunitetin Rom, dhuna nuk mungon. Jap një mesazh që e gjithë gratë mos të heshtin. Mos heshtë kryezorin. Policia e shtetit është gjithmonë pranë jush. Raportoni çdo rast abuzimi pasi bashkëpunimi me qytetarët është një hallkë e rëndësishme. Për të mirën tuaj, të fëmijëve dhe familjen tuaj, denonconi pranë komisariateve të policisë në numrin 112 në komisariatin digital. Ne jemi gjithmonë në shërbimin tuaj. Marshkas si psikologe të bëj një thirrje të gjitha grave të dhunuara, duke qenë se unë asistoj dhunën kundrejt grave dhe të miturve, që ta denoncojnë atë në mënyrë që të shpëtojnë jo vetëm veten e tyre, por shumë gra të tjera të cilët nuk munden të ta bëjnë. Mesazhi im në këto ditë të vështira të pandemisë, kur rastet e dhunës në familje janë shtuar ndjeshëm, është që rastet duhet që të raportohen në mënyrë të tillë që të merren të tëra shërbimet përkatëse për të shpëtuar prej saj. Dëgjoj, beso, mbështet. Si shoqëri civile, i bëj thirrje shtetit të rrisim shërbimet për viktimat e dhunës në familje. Të mos ngelet ligji i përmirësuar vetëm në letër. Të ofrojmë infrastrukturën për mbështetje konkrete dhe për shërbime riintegruese për viktimat e dhunës në familje. Mos heshtë kryezorin. Dhuna është krim, të dashur qytetar, raportoja një dhuna, për një familje më të shëndosh, për një shoqëri më të mirë, për një shoqëri europiane. Media ka një rol të rëndësishëm në parandalimin e dhunës. Ndaj, iftoj të gjitha gratë që të denoncojnë dhunën. E di se mentaliteti është që mos të denoncohet, por duke denoncuar, mund të marrë shërbime dhe është një gjë që mund të jetosh në paqe. Feja gjithmonë predikon paqen dhe natyrisht që gjithë qytetarët edhe besimtarët duhet që të zbatojnë të gjitha mësimet, rregullat dhe ligjet dhe të jenë gjithmonë në paqe me veten e tyre, në paqe në shoqëri dhe gjithmonë të mos të jenë të dhunshëm. Çdo ditë më shumë përriten denoncimet e dhunës në familje, duke treguar një rritje të informimit të shoqërisë për sa i përket ligjit të dhunës në familje dhe mbrojtjes që ajo ofron. Me mbështetjen e organizatës Refleksione, financuar nga ambasadë gjermane dhe Bashkia Roskovec, ne punojmë vazhdimisht për rritjen e këtij sensibilizimi. Nëpërmjet këtyre dy produkteve rrisim ndjeshëm ndërgjegjësimin
për parandalimin e dhunës ndaj grave. Mesazhi im si grua vjen për të gjitha gratë dhe vajzat. Denonconi, mos e pranoni dhunën, edhe nëse gaboni. Dhuna nuk është zgjidhja. Ju nuk e meritoni atë. Mesazhi im si nën vjen për të gjitha nënat. Mos e pranoni dhunën. Mos pranoni që fëmijët tuaj të shohin ju të dhunuar. Mos heshtë, gruazore.